Nuk e dia e dëgjoni edhe ju një protest që po zhvillohet këtu poshtë. Dëgjoj thirrje poshtë komunizmi, Rama ik të shara me megafon nga individ që flasin në emër të popullit. Po, sincerisht nuk kam asnjë problem me këto, sepse komunizmi ka rënë poshtë, ka 30 vjet e kusur dhe nuk ka gjas të ngrihet më. Unë kam vite të gjoj Rama ik nga ata që shajnë në emër të popullit, po në fund të vendosë gjithë një populli i cili edhe para pak ditësh kur foli në gjashtë bashki tha 5 herë Rama ri, dërsa kur më shajnë hajdut thjesht shoh një hajdut më shumë që shanë, sepse më ka mësuar Kanti që kush të shanë pa prova ose e ka bërë vetë ose është gati ta bëj vetë po të ketë gjendor atë për cilën të akuzon ty. Në jetën time nuk jam përkullur kur për të futur dorën në gjepin e askujt dhe qysh i vogël e kam mësuar se në varë leku nuk bën punë as sa dheu. Po si shtash, nuk jam problem as ulërimat, as sharjet, as malkimet apo përqeshjet. Në situatat tila, problemi themelor është bashkimi. Bashkimi tek e vërteta dhe tek faktet. I kam ndjekur me shumë vëmendje reagimet e komentet tuaja këtu në këtë faqe, qysh pas konferencës pardjeshme për shtyp, kur folëm me shifra, me fakte, me të vërteta për thellimin e krizës energjetike dhe masat tona për mosrritjen e çmimit. Ndërkohë që çmimi i naftës vazhdoi të ngrihet duke e rritur valën e natyrshme të shqetësimit. Problemi është tek rëndësia e madhe që ka bashkimi në një situatë tillë. Disa kanë bërë ironi dhe përqeshje me këtë, po për çfarë bashkimi flet, po ku do bashkohemi, ti je në sipas tyre rehatin tënde, jemi ne që e ham goditjen, kjo e bashkimit është një tallje, jo as pak. E para, nëse unë do t'isha në rehatin time, nuk do t'isha në këtë detyrë. Ku jam njeriu i fundit fare në Shqipëri, që i pres me qetësi rritje të çmimeve dhe të gjitha problemet e tjera që krijohen, apo që nuk do të rriten më shumë të ardhurat e kështu me radhë. Por mbase është e nevojshme të shpjegohet mirë se ç'dua të them me bashkimin tek e vërteta dhe tek fakti. Ne mund t'jemi të ndarë për opinionet që mund të kemi mbi si ta zgjidhim këtë apo atë. Por ne nuk mund t'jemi të ndarë për faktet. Nuk mund të kemi fakte alternative. Si për shembull, problemi me energjin dhe me naftën, thonë disa, është se ne i kemi mjaftushëm, se Shqipëria është e pasur, po fajin e ka qeveria që i shet jashtë. Por jo, nëse nisemi nga kjo premisë, krejt e gabuar, atëherë sigurisht dalim në konkluzione krejt e gabuar. Ne nuk e kemi mjaftushëm energjinë. As kur jemi në kulmin e prodhimit, në një vit me rreshje të larta, jo më në një vit me rreshje të ulta siç është për tretin vit radhazi ky vit. Dhe naftën jo, sepse ne nuk kemi naftë për dizel apo për benzinë. Nafta jonë është naftë e rëndë, e cila shitet kryesisht për bitum. Nëse nafta jonë do të futej në pompa dhe nga pompa do të hynte në serbatorët e makinave, atëherë për një javë do t'i çonte për skrap makinat tona. Disa këmbgulin mbi një tjetër fakt alternativ që është i pavërtet,
Ne e shesim lirë dhe e blejmë shtrejnë energjin sepse e vjedhin politikanët. Është një logik që shpjegon çdo gjë me vjedhjet. Dhe është një logik hajdutësh. Kush i shpjegon çdo gjë me vjedhjet, pa dashur as të digjoj, as të lexoj, as të kuptoj, as të informohet, thjesht në potencë është një hajdut. Sepse si mund të akuzosh të tjerët, si mund të akuzosh tjetrin për hajdut, pas një provë dhe mbi të gjitha, mbi fakte komplet të stisura, jo mbi fakte reale. Fakti është se ne e shesim energjinë në korat me shi, po e shesim. Dhe kur ne e shesim në korat me shi, duhet ose ta shesim, ose ta hedhim. Sepse energjia nuk mbahet dot, as në dollap, as në frigorifer. Dhe natyrisht e shesim lirë, sepse në vjesht dhe në dimër, çmimi i saj bie. Bie, kërkesa është më e ulët. Ndërkohë që e blejmë shtrejnë, po e blejmë shtrejnë, sepse në verë ne nuk kemi rreshje, niveli i hidrocentrave tona bie në nivelin teknik, dhe pa tjetër ne duhet të dalim në treg dhe e blejmë shumë më shtrejnë, sepse në kohë fatësire kërkesa është shumë më e lartë dhe pa tjetër e çmimi është më i lartë. Pra ndaj po ndërtojmë skavicën, pikërisht për të pasur një mundësi depozitimi të ujit tepërt dhe për ta ruajtur për kohën e thatësirës, ndërkohë që vazhdojmë të investojmë në mburime të tjera, po të gjitha duan kohë. Të gjitha duan kohë. Pa tjetër duan kohë. Ne s'mund të ndahemi tek faktet. Ndarja tek faktet na bën të çorientohemi dhe të hyjmë në një kacafytje përqartëse dhe përqartëse. S'mund ndahemi tek faktet kur flasim për çmimet e energjisë sot në treg. S'kemi si ndahemi, sepse ato nuk janë as fsheta, nuk janë as vështira për të gjetur. Dhe fakti është se 1 megawatt orë që vjet kushtonte 52 euro, sot bjet me 550 euro.